Mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi në këtë ambient festiv. Faleminderit që edhe këtë të premte jeni bashkë me mua Albina Zenelin, ku do ju shoqëroj në minutat në vazhdim. Sot ka shumë materiale interesante, më shumë se herave të tjera. Kjo nga që është festa 28 nëntore, apo më mirë me thonë 150-tori i pavarësisë së Shqipërisë, gëzuar për të gjithë shqiptarët. Fillimisht para se të filloj me ato se çka kemi përgatitur Enkas për juve, dua të falenderoj markën Junior Lindex Kosova që janë për kujdesë për veshjen time. E për dukjen time, falenderimin shkon Studios Under Atelier. Emisionin e sontëm e nisi me një storje që ka të bëj pikërisht në festën e flamurit, ku kanë performuar fytyrat publike, si kanë kaluar ata, e si ka qenë atmosfera e ndeshni në rubrikën Shtadit këto. Festat janë ato që i bashkojnë njerëzit, e sidomos kur ata kanë arsye ta bëjnë një gjë të tillë. Kur një fest shoqërohet me një mbrëmje festive, atmosfera nuk ka si të jetë ndryshe vetë se ngrohtë. Kur jemi tek atmosfera, janë artistët tonë të cilët durojnë çaste adrenalina për adhuruesit e muzikës së tyre. Në zonë në vazhdim ju sjell disa nga performancat e këngëtarëve tonë dhe atmosferën që mbretërojnë në ditën e flamurit, pra 28 nëntore. Capital T, një emër që vitin 2017 e nisi e po e përfundon bërë. A i të martë në mbrëmje deri në orët e hershme të mëngjesit të ditës së mërkur argëtoj publikun në një klub në Gjilan, ku atmosfera arriti kulminacionin, kupto që as veshja ku që zi nuk mëngoj. Edhe 2x2 me të mbaruar feste, flamurit i ku për në Francë. Këtë gjë ka përduditur vet a i për mes këti postim në Insta Story me mbishkrimin, i këthyër në shtëpe. Ermal Fezullau në natën e 28 nëntorit kishte për të performuar në dy klube, në Vushtre e në Ferizaj. E për pagesën, më mirë më s'plasi me që se besoj pede në ju vetë. Robert Berisha në Vushtre ndezi atmosferën me Nare Nare. Për dalim nga artistë të tjerë, Geti po e shijon suksesin me Bisha me dy koka në duet me Skiven. Koncertet për këtë fest nuk i kam bërë për shtypja atyre. Geti ka uruar 28 nëntoren me këtë imazh. Shkurte Goashi nuk tregoi ku ishte, por ajo që shihet është se ka kohë me Tallava. E kohalja shumë sa që për orë të tëra Instagrami saj ishte live. Majku diskutot shumë për jetë private, por edhe për shumën që merë në për koncerte. A i për mes Instagramit në ka bo me dje që Bruxelli ishte destinacioni ti për të argëtuar publikun për nder të festës së flamurit. Aty ishte bashk me Samantën, Genën, Gjyste Vullaj, me grupin humoristik Stupcat e shumë emrat të tjerë. I pat gjithë këto performanca. Por, a keni menduar ndonjëherë sa lek marrin ata për vetëm një natë? Sipas burimeve të emisionit në zonë, të gjithë këta artista nën 3.000 euro as nuk lodhen për me shku me kënu. Jo vetëm për 3.000, por sipas emrit bëhet edhe kuvendi. Dikush 3, dikush 5, por edhe dikush nër 7 nuk pështon lart. Boll mirë me qenë këngëtar valla. Se mos provojnë këngë e klipe të shtrenjta. Ashtu kështu, me vetëm një natë, ata po i nxjerrin fitimet, rnofshin festat. Jemi ne, Shqipëri etnike.
zërë do gajo Lisa edhe Mane. 2 për këto javë si një artist nga Gjilane, novka të cilit është Need Be. Për në zoma i ka zbuluar shumë detaje për saj përket projekteve të ti të vitit 2017, por edhe planet për 2018-ën. Protagonisti dyt është Endrit Hoxhaj. Ai është nga Shqipëria dhe ekskluzivisht nga Tirana ka në zonë për me tregu se pse nuk mbahen eventet e bukurisë. Për më tepër, ndiqni kronikën në vazhdim. Nuk e këshur tjetrin, së më dronë me tjetrin, do veç për veti. Qashtu po thot, nuk i pëlqen qifti jot. Neil B, një artist nga Gjironi, cili po premton shumë projekte në të ardhmen. I ftuar në Zoom, a i shpallosi detajet nga kënga ti e fundit, shumë femna. Shumë femna, e cila u kry për një kosë shpejt. Mujnë me thonë që në ashtë për një natë u kry kënga. Spotin e këmë bo me Lirimin, bo production. Muzikën e këmbo Flow Music të Florianti. Ai është aktiv edhe me duetet të ndryshme, ku kanë arritur të pëlqejnë nga publiku. A mendon ky artist të vazhdoj me bashkëpunime apo me këngë solo? Në talmën ka me pas edhe bashkëpunime, ka me pas edhe solo. Jam fokusu ma shumë solo. Për shkak që kitë përgjësia mrena këngës po është e jemi. Edhe unë kam vetëbesim veti edhe e disha e shajem të bodin. Po, tekstet, kujt i a beson Neil B? Tekstet i a besoj vetës, nuk i a besoj kërkujt edhe nuk kom mujt, nuk mujt, kom pas rrasë kur nashtë edhe për qefë, ka ndodhë një shok, ma ka shkru një pjesë, po nuk mujt me gjithë vetën mirë nëse nuk e shkry vetë. Po, ka pas shumë rrasë, ka pas rrasë se shumica këtë sen e bujnë muzika për dashnije, ka rrasë edhe muzikë për jetë ose diçka tjetër që mundet me të ndodhë. Më tutje këngëtari theksoj që tekstet janë armat i e fort dhe veçanti janë një artistisht pikërisht tekste. Mes tjera është përmendi faktin që ka dhe këngëtar shumë të talentuar, që nuk kanë mundësi të futën e stratë, që ka mendon a i për këtë dukuri. Një shumë artista që i kanë tekste shumë të mira, që mund pëlqenë, njëfë unë ngoj dhe këngëtar dhe më thonë repera që nuk i një kërko sheqe, për mu për veti personalisht më pëlqenë shumë, që dhe besoj që që ata du të mu zavendësu me dhe që e në strada, po këpëto du të mi hek ata, mi mak ta, mi shtjet, jo, po këpëtan. Po mendoj që ata jam lejtë? Po mendoj që ka, jo po mendoj, nuk po mendoj, po është shumë 100% e sigur që ka artista, që a i një ofune personalisht, që janë shumë matë mirë se dhe që... Neil B jeton në Suedi dhe ko pas ko e rikthehet në Vendlindje që të freskoj fansat e muzikës e ti me projekte të reja. Mësë shetë Superman, s'ki nevoj me flutë rupë, ki nevoj për me. Kom ni që po them kur pëm gën, ka kalzi unioni më halë dhe stënë. Nëzët për mu fjetë të shpia t'i vishi plek parënësi a jëm vetë në përru. I will not give you up. Një opinionist i sukses shumë nga Shqipëria. Një misteri pas shumë i cili është edhe analist mode. Bëhet fjallë për Endrit Hoxhaj, cili tash e një vetë jeton në Amerikë. Endriti nga Shqipëria erdhi në Zoom të shpalos detaje nga puna që bënë. Fusha modës në unë e ka ardhë si e papritur, pasi unë kam qenë edhe sportit dhe sporti me fashion është. Atërë, përse për këtë pjesës fashion, unë kam hyrë si rastisht në fashion, sepse isha sportist dhe duke qenë një sportist dhe largë fashion. Por shkëndia pa që ishe me fashion ishe në momentin kërë unë marë pjesë me një spektakl bukurie që organizojnë në Tiranë. A i merët edhe më organizime të eventeve të bukurisë në Shqipëri. Pse është zbehur interesimi vajzave për të marë pjesë në këto evente, shprehet vetë Endriti. Kam organizu në atë në modës shqiptarë në Shqipëri, pati një buja dhe ishte e sukseshme për atë vitë, se më pasë më në lagova dhe të New Yorkit. Kam bo, po të një kemi bashkunu me disa shqiptarë në Gjermani, ku kemi bo Miss Intercontinental. Endriti, cili kontribon me komunitetin shqiptarë në Amerikë, fletë më shumë rreth jetesës atje. Tepër vështirë, asyë sepse është tepër vështirë, sepse përgjithsisht ato që organizojnë nxjerrin në sfilat ose pasqyrojnë modelet ose firma tjera, i pasqyrojnë si që dunë, në thojë za klientele ose sponsor, ku në fakt ne duhet bëjmë feshën, në qëfar dunë sponsor. Është e vështirë gjithë sponsor, sepse flasim realin janë bo shumë ashtrus, nuk ka marketing që të premtoj, nuk ka kontrata reali, janë thjeshtë evente që bënë për shumica producentëve i bënë për emër. Atje kam gjithë vetën mirë, kam miqë shumë të mirë,
po që çdo ditë takoj biznesmen, takoj njerëz të rinj, takoj artistë që janë pak kënaqur me komunitetin e tyre. Nuk flitë shqip dhe pse janë shqiptar, nuk flasin një tjetër shqip. Don, aty un mendoj që për pak kam një biznes që mund ta hap një biznes që është komplet gjë tjetër, por që atje po merrem me komunitetin shqiptar, me disa biznesmen që të krijojmë diçka reale për çdo dhe të investojmë në Shqipëri, qoftë sepse në Shqipëri pa dashkushëm të pjesa politikës nuk po funksionojnë as spitalet, as gjë domthonë dhe kjo pjesë në vëmendje komunitetit ndihmojmë spitalet, njerëzit nevojit, ndihmojmë të integrohemi dhe kulturën që kanë amerikanët, pjesën e mirë, atë që na përshtatet sepse ne jemi ballkanik. Endrit Hoxhaj, që karrierën e nisi si boksier për 7 vite, duke dhënë kontribut në disa klube të Kosovës dhe Shqipërisë, flet më shumë rreth kësaj sfere, pse e la boksin për të marrur me gjëra të tjera. Jam shpirt e kritike dhe nuk i duroj padrejtësi, duke qenë se realisht në Shqipëri është e mbushur me padrejtësi nga gjitha llojet e aspekteve, sepse unë bëj edhe gazetar në opinionist në modës, por përgjithsisht modës edhe kritikoj sepse zhveshja po shet shumë. Por realisht zhveshja nuk është pasqyra e një personi, unë mendoj që veshja është komunikim, çfarë do të thotë nëse me veshjen do të kesh etikë mbas punës që bën etj. Unë jam përfshin zhënët ndryshme, për arsye që jam i pakënaqshëm në shumë dëgjtarët ndryshme të biznesit e tjerë tjetë. Shikues të emisionin Zonë pas rubrikës 2, që shpresoj se ju ka pëlqyer, është koha për intervistën kryesore. Kam kënaqësinë që këtë ambient festiv me ndarë me një person shumë festiv, që është edhe vesh kuqeze. Apo? Për ndër të festet. Festojmë kuqeze, veshëm kuqeze, krejtë kuqeze. E pat, me mua është Shqipre në Kelmande. Shqipre. Shqipre Kelmande, një mëj ashtu. Vesh më stangatroj me ato që ju koni farë intervjiste me mua është, që shukona i... Nësë të banalizoj. Shqipri Kelmande. Unë jam Shqipri se një me mashtojnë zakonesht. Do me fanë që këna fara. Mirë se kjo. Orë një njëri me rritë amne. Më thonë sa ma shumë germash ma mirë. Dhe me që... Ndështa me pune ke rridëri me tashë dhe... Filoj me këngën të anët të funde. Nuk muj oj nëmë pa përzi ka pak me balona pa mirë ka pa i nëmë. A vë të pëlqenë atmosfera? Nuk muj pa përzi ka pak. A ne atë përzinë, ata është që shikë prej aktrimi që të njojmë krecia aktor, ke fluturu pak të muzika? Jo nuk i ka, mund në aktrim në malo ose që kjo që bona është ka një farla aktrimi vodë, nuk e Shqipreo. Aktrimin me të vërtetë e du, ekstrem shumë, si dhe mas edhe komedi. Po rrethonat edhe puna për nejmë punojnë ka njerë me mindru dhe me gjithë edhe muzika këtë baj me artin. Dhe që është kryesorja, unë kam këndu erë, kam këndu para si me aktru, para si me së dy aktrimi, po nuk kam këndu në erë që kam e pas profesion primar. Sa të ka ndimu kjo, me qenë se dhe kur ke aktru ke pas ndoshta performanca ose skeqe humoristike me këndim? Më ka ndimu jo pak për shumë, më ka ndimu shumë se mu kretë më ka njohë të aj prallës që kënan, ose aj shqipnisë që kënan të ishin, ose lasgushi që kënan, ose... e tjera tjera, ka ndimu shumë këndim aje pjesa, dhe me thonë sa kom performu në prallë si aktor. Edhe në anën tjetër pak, më së thëmë më ka dëmtu, po është kom pak problem më kanalizu të njerëzit, për shambull, se tash, unë fillova me këndu dhe njerëzit, me në ishën që unë haloha i gara përbaj, haloha marë përbaj. Për shambull, ka pas rrasë kër njerë, më ka thirë në dasëm, penzojmë, më ka thirë në dasëm edhe, një shok e ka vetë filonin, i ka thonë, ka në ke morë ndasën, a i ka thonë lasgushin, a vëdhe. I ka thonë, me knu, ka në ke morë atër. Ka me ndu që vishë për aktrem. Po, dhe i ka thonë, jaj, ato e ka morë me. E që të pak, dhe me thonë, pak ma ka... Po ta është ndosht ta e ke dushmu që mundu që dhe ja delja dhe me balo, dhe... Po, mendoj që po, për ata që e din, për ata që se din, që shtu ka dalë, ka dalë. E i përmende doshma se më të ngusë për një festës. E lidha për shkak të asoj që më the, dhe ishte me ndërlidha ta. Po, oke. Që shëndron puna pagesave dhe në kënde, me që të zeynën në përdoat? Shqo, të pas për asish. Mirë, nuk është këtë, sigurisht është knaqë, shumë se më smekon, nuk e kishim bëhat punë shumica. Ose kisha ndajt në teatr që më konë ma herët, se shamor asë me omarë, se asë me omarë, në herës kom e ndu me omarë, po ndaj si aktori omorit, ose i komedi që shëtojmë na profesionalisht si aktor.
Po, pra po thëmë rëthona të puna, po, po ta imponuj, për me, me provu, me, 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 me këshyrë me gjithë vetën, sa. Atër të kënga jo të fundit të dua një baloa që është prit në duke të mirë. Jo dhe keq. Që shëshën për shqipjet e tua për këta? Jo dhe keq. Balada, balada si kretë balada, se shqiptartë, se popull jo një donë ma shumë balada, për shkak se sa? Na jemi pak ma të vujtën kështë si popull, kemi vujtë gjithmonë. Edhe mas ne i korinim baladat, se se cili njeri i po mendoj që e gjonë vetën të balada. A vëdhen, se, se cili ka diçka të kalume, ka diçka që e prejk, ose të momentit, ose... A vëdhen, me desht është mirë, dashnja është mirë, kështë që edhe si porosi shkon... Po vujna bre shumë. Edhe kështë si porosi ke shku që dashni me dhonë sa ma shumë, për krejt, pa marë për asyur, si në rrët, si në familje, si në shëshni, si... Nuk dhe të thash, dashnia veç dashnia kështë dashni me vujt për të po dhe dashni... E mirë, pozitiv. Dashni për rrët, për shok, për familje, për njerës tu. Pa. Që shka qenë për ty viti 2017 me zhenë të jemi të afro dhe... Shqicioni... me për mbledh, me pak tjone. Viti 2017, jo keq, po mendoj që mendoj. Jo keq, i kom realizu ato që ka i kom pasë në plan. A të ka me diçka plan që po mja premtu vetës në 2018? Veç me punu ma shumë. Vaca? Pa, me punu ma shumë, shnetën me lypë. Shëndetën, rrë, pa. Par. Se na thëjmë shnetën, kështë të taman populore. Po me qenë se jemi në televizion, po do të pak atë zargonin me lanë. O, nuk mojën e motër me nërru shumë, o, në jam i njajtë, i një trajqëm. Po, atër ndo një moment ma interesant gjatë gjirimeve të kove të fundit me qenë se tashën edhe gjirimet e vitit 3, a keni fjedu me shku handa? Këm shku si vjetë në krasi me vitet e tjera, ma pak, ma pak këm shku, jo pëse nuk këm deshtë, sepse, po, se di, dy qysh, po më duke që është gjithë shka njajtë që so vite, nuk pëndronë kur gjithë shka, skenat e njajtë, ashtu këmë po përgatitin këngëtarë, dhe valtore për qesin mas, ti përshkan për bëshin lumë të rati për kënan. Pas kanë lotë. Në dy gjërime kom shku që o kom performansa live. Në thonë se live në dusha. E qka po mendojnë tash për këta artistët tonë që po dalin gjdo dete ma shumë të live? Pak të në kisha mendu këto, pak të në kongë populore dhe kongë që bon, me kona i program me i da pak të me i kategorizu kongëtarët live, që janë të sakta dhe të mirë, me pas një emision për ta, ose televizionet, ose produksionet, mi stimulu ka pak, se tash paka shumë ka ndru sistemi i punës në produksione, në raport me këngëtarë. Se për para, mune në shtalë nuk e mri atë kohë kretë, po e mri pak që më kam pagu produksionet, po tash është e kondër ta. Në me thonë tash gjithë shka është kondër, ti dush me pagu një këngë, dush me qunë në produksion, produksionit duhet me marë qatë këngë edhe me fut në kanalin e vetë të YouTube-it, gjithë që ti nuk kite drejtë ma. Se po mendojnë që drejtë që gjithë shka ka kalu tash online, apo mendojnë që koha e digitalizuar ka rrit me zbe publikime në albumeve që ndoshta kemi prit shumë për me dëgju një selektim të këngëve ma të bukra, tash gjithë shka është online. Ja, problemi është se cila periudhë, se cila kohë, me thonë e ka lezetin e vetë dhe ka e ka veçantin e vetë. Po, na duhet mjë përshtat kohës. Na duhet mi përshtat kohës edhe me kuptu që ka kalu koha për shemëll që ti nuk e mujt me ndëgju një kongë ose një asio dash me dalë me bleja më të thash, që ta shë e ki një tu bë merë. Po edhe produksion, edhe televizionet duhet me stimulu ka pa kongëtarë, dhe vëdhenë se me një furën tjetër i di dhe njerëzët që thojnë edhe flasin jo ju kongëtarë të keni letë, jo ju e keni letë, jo ju pe boni kështu, nuk është edhe asë që letë. Nuk është edhe asë që letë për me bo, nuk është asë që letë se këto sene gjithë shka është e kushtushme. Është e kushtushme edhe duhet pak, pak respekt, pak stimulim. E për qëta është konë vetë arsye që onë i këmë bëjkëtu shumë që këmë shku vetëm në dy gjerime që në konë live. Po, në përmbrëmjet live edhe ku je në përdoasma, qështë është në argëtu publikon kër e den që ki punë do është ta me familjarë, nuk është audienta defekti, e certifikuar? Defekti live-it të është që onë e maspar jë mësu pak në teatr, gjithmonë me publik, edhe shpirtin e kam ndryshe dhe ndina ndryshe kur kam njerëz para. Kur kam njerëz para dhe kur performoj live, kur kam nevoj me dhonë. E dyqysh playbacku për shemë dhe më do këtë vetja shumë thotë në skinë, më do këtë vetja që për reja shqyqore. Kom qef, po dhe edhe kur kënoj playback e qes ato që e kam, abden. Nuk ndosh mi atë zore dhe atë me këndu. Nuk bëj veç me mimika, adin se diqyrë të mobe të rajt, asa që po bëj adin me dur. Atë ka ndonë në arë kur je kuar me najë situatë si klashme që ke thonë nuk po moj me këndu në playback edhe janë dojë. Jo, se këto zakonisht janë të shkurta. Po, një ka. Ndodhin për shtoj gjerime, jo, tjetër ko. Unë e du lojfin shumë,
live njëri njëri mund të edhe me gabus ai është live. Po sa do kodë është e gjallë, më vjen se live ja don ty, a ju mirë. Po mirë me live-in, vin, dalim, shkojmë. A takoni shpesh ajo? Shpesh. A ne mirë shumë. Shpresojmë që edhe antar më kimu taku shpesh, edhe pse jo, me na sjell edhe sa më shumë pozitivitet në skenë, që shihemi më shumë të pa. Po presim tash, ato që ka si këmë realizu në vitin 2011, 17, 2011 ako ka konë, anë e deska lidhja, me mujtë edhe njerë më këtë në 2011. Sa ka pas na i veçan ti, ta ti vitja? Oj, oj, unë harraj, unë harraj dje që ka pas në 2011, vis ta pipa kujtë. A të kujtoj që ka kjo angër dje? Vis për që ti ka për fujtë. Për që ta kjo ardë, të kjoj në ratash. Dje, po më në qështi. 2018, a ka me pas ma shumë këngë ritmike, apo balada? Po në plane kemi... Po më doko që balada të pidon shumë... Tashë kemi një ritmike që është për vitin e ri, është shumë e dasma, është për vjera dhe për nuse që duen shumë në mes veti. Apo me ndonë që duen ajo? Po sigurisht që duen, normal. Edhe... Mimika jote së të thotë. Edhe... Po me ndonë shkurt me realizu një balad, prapë se është koha, edhe para verës, prapë me ndonë një ritmike. Ashtu e kam planin të ashtu a mu i me realizu sa bërë, se nuk përdu më bërë si politikant me përndu shumë e më se më bërë zjo. Në përturojnë shumë suksese, isha Allah kime në rritë aty ku danë, edhe po të inkurajo me vazhdo. Pandjeri shumë. Ishte knatësi që të kime pasë. Pandjeri shumë ishte knatësi edhe për mu. Këtu hajë. I përshëndes juve, gjitha ta që përna shojnë, televizionin Ziko edhe ata që ndjekin Zoomin. Falenderit shumë ishte knatësi. Pandjeri shumë. Buri Mjete është libri më i fundit i publikuar nga autorja dhe shkrimtarja Mihane Hoxha. Ajo këtë libër e ka promovuar në Muzeun e Kosovës dhe në Zoomit nuk i ka ikë ky detaj rëndësishëm. Kujt ja ka dedikuar këtë libër, sa poezi përmban, kush i ka dhënë vlerësime të ndryshme e kuptoni në rubrikën Work, Work, Work. Ahora puedo Mihane Hoxha, një poete nga Malisheva, e cila sapo ka promovuar librin e saj të gjashtë me titull Buri Mjete. Në këtë libër ajo në pjesën e parë i ka renditur vlerësimet nga njerëzit e njohur, personalitete të ndryshme, shkrimtar, publicist e gazetar. Në pjesën e dytë ka përmbledhje nga 5 librat para prak, të cilat lexuesit i kanë vlerësuar, ndërsa në pjesën e tretë ka poezi të padëgjuara e të papublikuara më parë. E ftuar në Zoom Hana Hoxha shpalosi detajet e Buri Mjete. Ideja ka qenë pasi që libri i parë është promovuar në vitin 2006 dhe në vitin 2016 veç u bë një dekat me krijimtari. Pra, për gjatë kësaj dekate i kam të botuar 5 libra dhe Buri Mjete është libri më i ri, do më thënë libri i 6. Të në librat para prak të botuara, do të thënë ato poezi që i kanë vlerësu ata dhe i kanë prezantu në për koncert ose ditë shkollave kështu me radhë, atëherë të vendosa që për këtë dekat të përmbledhi ato poezi që i kanë dashur më së shumti lexuesit. Në këtë libër është e veçantë sepse pjesa e parë është komplet me recenzione ose kritika, vlerësime që i kanë bërë personalitete të ndryshme, qoftë Kosovës, po dhe jashtë saj, shkrimtar, gazetar e të tjera. Cilë të janë ata, janë më menam, të njohër? Po, është ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, zoti Qemal Minxhozi, cilën e kisha falënderu, pasi ka të në dhaj kontributin e ti që tjetë emriti në këtë libër, pasi që emriti i vëndir edhe personalitetit tim, edhe punësime, po edhe librit. Pse pikërish këtë titull e tregon vetë autorja e librit? Kisha një kohë, më thamë dështë një vit që po i grumbulloja gjitha materialet, ashtu si që mendoja që të vinte edhe promovimi këti librit, dhe në moment kër ja dërzova redaktorit gjitha materialet, thot tani kam bëjtër vetëm edhe titulli i librit. Edhe duke mendu titullin i librit, sepse titulli duhet jetë me të vërtet pak më i veçantë, sepse në rënd parë lexuesin e tërheq titulli. Dhe unë po bëja luftë me vetën se cili do t'i shkante më shumë. Dhe në atë kohë më kujtohet dhe një janar, veç unë joha me të fejuarin Burim Gashi,
Edhe atëherit vendosa që këtë dekat me poezi t'ja dedikoj pra burimit. Librin e parë ajo e promovoi në vitin 2006 dhe tani pas 10 vitësh punë menton që ta lë që buri mjete të shijojë suksesin e saj, pastaj të filloj punën edhe për poezi të tjera. Jo, në fakt një harit nuk kam diçka për me vëtu, të shofin të ardhëm. Për pas angazhimeve në fushën e poezis, ajo punon edhe si zëdhënëse në Muzeun e Kosovës dhe më parë ka punuar si moderatore në radio të ndryshme. A mendon Mihanja që është zbeur lexueshmëria në Kosovë? Po, është vërtet ajo që potencionin mirë, po ndo thësha që lexueshmëria nuk është zbeur, mund temi dështë është zbeur frekuentimi bibliotekave apo shitja libra, pëse lexueshmëria më mërmendja që veç është në kulmin e duhur. Ëndërroj e jetoj, durimin mbi të gjitha, më fajsojnë pa të drejt, dashuria që nuk mund t'i takoj brigjet, rrugë pa emër dhe tani burimjete janë deri më tash krijimet të saj. Ne urojmë suksese hanës në këtë rrugë që ajo e ka zgjedhur. Muito obrigado por ti já não ai. Você partiu meu coração. Ai meu coração. Mas meu amor não tem problema não não. Que agora vai sobrar então. Mistemi të dashur të emisionin Zom, siç u paralajmërova në fillim të emisionit, sot është një atmosferë festive. Edhe Violeta Kajtazi është me mua, edhe nuk ka si ti mungoj kësaj atmosfere. Mirë se ke ardhe dashur, edhe është knatësi që u takuam prap. Mirë se gjeta, është knatësi nga që jam këtu sot, gëzuar gjithë dhe festat e nëntorit. Atar, vetë sa e këti prej Suedis, që shkallova atje po atë një atmosferë më duket nga video që i pash në rrjetet sociale? Që shush me përmu publikon atja? Ishte një organizim i shoqatës Dardania në Boras të Suedis, një atmosferë e mrekullueshme, ishte hera e dytë që isha në atë mysafire në atë shoqatë, bashkë me kolegen time, shoqen time Vjollc Buçaj. Një atmosferë e mrekullueshme, shoqata kishte program një orë, ata fëmijë të vegjël të vallëzu, të recitu, të këndu, tepër diçka mirë ka qenë. Jam kënaqur. Kënga juaj e fundit, Violeta, ishte Te, publikuar një vit më parë, në xhirime të vitit të ri. Pse keni pauzu për një vit? Ndoshta kam kërku momentin që të kem një këngë të bukur, pas asaj këngë, sepse më të vërtetë ishte një këngë që e kam dashur shumë, një këngë që po e pëlqejnë edhe qertë. Ndoshta kjo ka qenë njëra ndër arsyet derisa të që të mnenë me një këngë tjetër. Po, tash ka përmendon me vazhdu me balada apo me këngë ritmike? Jo, unë e kam, dëmë tonë për këtë fund vit, kë do cilë tri projekte të reja, tri atë janë këngë ritmike, njëra është bashkëpunim me këngëtarin Ulqinak që jeton në Amerikë Hajro Cekën, që ndoshta edhe vetë do publikohet këtë ditë. Ndërsa dy tjera janë këngë solo, këngë ritmike gjithashtu. E ku pe gjenë vetën ma mirë, anë solo apo në dueta? Nuk e kam problem, unë kam bashkëpunim edhe me shumë kolegë tjerë, kështu që nuk e kam problem apo është solo apo është duet. E gjenë vetën mirë. Në të dyja, po. Po, viti 2017, që ishte për ty? Viti 2017, sa i përket muzikës, onës profesionale, mund të them që ka qenë viti mirë, viti fryqëm, mirë ka qenë me sezonën. Sa i përket onës tjetër, nuk ka qenë shumë viti mbarë për mu, por Zoti që ka shkruan. Po, për shkak që e ke humb nënën. Kam humb nënën, kam humb nusën e vllajt. Po. Dhe kështu dëmtoj. Ndoshta ka qenë arsye që nuk e qenë edhe shumë produktive, prezente në sken. Nga çka kujton prej tyre kur të kujtohen? Çka mban mend? E dim që me nënën si çdo vajzë është shumë e lidhur. Po, sigurisht që po, edhe unë jam fëmija i fundit, domethënë Sugarica. Nënën çdo ditë e kujtoj, është shumë normale. Çdo moment e kam me veti. Gjaja që më bën më mundi mas mirë është që gjithmonë domethënë i kam ndaj të ofër. Gjaja që më bën më mas shumë ti mundi me ndihmë dhimbtën është sepse më ka vdekur ndutë mia, ndoshta ajo atë kam gjithmonë si figurë të parasyve. E tash ndoshta mundesh me vazhdu me qenë edhe më e fort kur edhe kujton ato. Tash e sa vite jemi rritur më me këngët e tua. Që shparin me që ndru ka shën top formë edhe në skenë që sa vite për thuaj se Violeta njëjtë? U bo gjatë. Sigurisht që kur e don një profesion, sigurisht që mundosh mi ndaj të ofër profesionit me dasht. Unë e du këngën shumë, jam rrit me këngën. Për atë arsye edhe mundohem ta këndoj me shpirt edhe mundohem që ti rezistoj edhe kohës.
Po, ndalim tash të disa shkrime, tu e aludu gjithmonë për toaleve. Sa të pengojnë ato, ka qenë një shkrim në Ministrinë e Punëve të Brendshme që është bërë bege, madhe, që thash si të kanë Violetën, ko me pytë. Që shka qenë ajo që të kanë thonë këngëtarja që pëpunon tani atja? Jam aty, po jo duke punu. Jam akoma të mbajt praktik pune, sepse sa ma shumë që po shkoj, aqë shumë gjana të reja po mësoj. Po. Edhe kështu tash e kam kriju edhe rrethin tem aty të kolegve. Me palë kënaqësi me punu, sepse unë jam mësu me palë me njerëzit, pa. Jam kontakt. Ku të kem kontakt. Është një punë që sinqerisht më pëlqen shumë. Do të thonë, halas ka kur gjotë re thjesht praktikon. A tregon, do të dojmë për ti. Qësh e kam prit ata që një këngëtare është putë në rrethin e tyre, qësh të shohen? Është interesant se, do të thonë, kërë publiku me një lojmi, se unë vetëm bona një foto edhe e shkrua, pa. E postova. Edhe këtë media. Edhe me njerë, thanë kolegët aty, tha, ja, tha, sa vjetë punojmë ne këtu, tha, neve kërkushmë për tali, s'na ka qitë, thash, i raport. Si ke dojlë. Si erdhe ti, tha, direkt në për tali. Mirë. Bashpunimet me kolegët të tuja, sidomos dy vjollcat, Hagjiu, Buçaj edhe Lori. Cilën e kima për zamër që t'ka rëndë, është ta që e veçon pak më shumë? Së mëjmi nda, unë kam edhe, këto trijet kam edhe Linditën, Lindita Mjekicin. Lorin e kam kujshike. Dhe më thonë me Lorin e pim kafën e mëngjesit. Si t'i hapsit Lore. Po, njëna tjetër me nere e frasim telefon që u qumë e t'pim kafe ose unë të ajo ose ajo të unë. Vjollcën e kam shoqe shumë gjatë dhe dy vjollcat. Lindën po ashtu, sinqerisht nuk mujmë nda, se cila e ka veçantin e vetë, se cila e ka dashurin që unë i kam për tonë njërat e ndryshme. Janë këngëtarët mrekullueshme, janë shoqet mrekullueshme. Po. Atëherë për sezona dos, më veç që tani më veç se kam barua, ndoshta janë edhe pak, tash nuk e di, ma pak janë. Qësh ke kalu në për to, qësh është me argëtu publikon? Nuk është janë ndalu, sepse tash viti i ri ka një, unë i thëm një mini sezon të dosmave. Fatbarësisht, ka shku mirë nëse e lidhi me atë periudën e verës. Prapu lidhi me atë që kër e donë këngën i përbalon gjdo gja. Mu mdodhe si mdodhi, mu më ka ndodhe që ajtë ditën të këndoj natën. Mirë po, fatbarësisht dasmort nuk kanë vrejt diçka që Violeta nuk është mirë. Po dhe nëse vrejt është ndoshta kuptushme nga se eliminjarët. Atmosfera ka qenë minimal gjithmonë. Me rëndësi është që gjithmonë se cili ka dali kënaqur prej dasmës, edhe se cili, jo se cili, po disa prej dasmorëve që vjen edhe të thotë Violet, jeli në datën tjetër për vitin e ardhëm. Kjo është kënaqësia më e madhe, arritura më e madhe për një këngëtar. Kur data ta cakton datën tjetër. E për 2018, po, sigurisht, 2018 në garanti keni caktu datat. Po, kanë fillu shumica e datave vetë që pranon po. Po, do një moment që sharak që ka ndodhë gjatë, kur e din që performancat live ka ndoshta dhe batuta që s'mund është me i këthy. O, këmë ndodhin plotës, sigurisht. Zakonisht gabimi tekstit, mirë po unë jam, bile javën e kalu, kur ishe me vjollëcën në Suedi, mu ndodhi që gaboj tekstin e kongës, edhe më thëtë mu vjollëca, thëtë e lumja ati, thëtë po shpejt gjindesh. Pa. E ke pa tjetër. Nga përvoja, sigurisht. E ke pa tjetër, sepse, më është moment, nuk mund është të milion njerëzit me pritë, duhet që është e gaqë me improvizu diçka, qovë diçka. Që e kam, nuk e kam atë probleme dhe me gavu gjithë në shpitë shpitë. Atër për vitin 2018, qka për nga prëmëtën? Ishala kemi shëndetin. Mas pari, 2018, për shpresojmë kongë të mira. Për shpresojmë. Njëre nga kongët që e kam realizu këtë ditëve të fundit, që do tjetë projekt për vitin e ri, po mendoj që t'ja realizoja dhe videoklipin. Okej, ne potorojmë shumë suksese, edhe kur do që ekip videoklipin, të na me promovu. Sigurisht që po, faleminderit, ishë një kënaqësi që isha sot këtu me juve, inshallah shëndet, punë të mbarë, edhe ju dua shumë, faleminderit. Faleminderit të nga te. Miqtemi të dashur të emisionin zëm, arritëm edhe në fund të këti edicioni me shpresën e ndoar të kënaqur dhe të mirë informuar. Ne ju lëmë për sëri takim javën që vjen, e deri atëherë një falenderoj mishkon, studios under atelje që më kam bë më ndje ka zbukur dhe komad, e përveshën time është për kujdesur marka një orë Lindex Kosova. Shihemi për sëri javën që vjen, e ju deri atëherë vazhdoni të qëndroni me arbresh.info dhe me Ziko TV, urime edhe njerë festa të gjithë shqiptarve anë e këndë botës. Natën e mirë!
جان از یه هر نوکی که یه می